Ermal, po më duket se Gerta Mamuta e ke pasur në fillim të shtatorit me Kletin, dhe pse e ke marrë prap? Sepse kjo goca është një njerëz që nuk dorëzohet, edhe pse pandemia na mërziti të gjithë dhe sidomos artistat ngelen pa punë, sa herë më ka marrë telefon, a këndoj lek borxh, po pse unë duhet të ndihmoj, kam thënë. Jo, kemi ndihmuar një tjetër në fakt. Si ja doleti deri më sot mbi jetoje pa koncerte? Ja dola, ja dhe mendoj se ja psikologjikisht, se nga ana financiare unë e di psikologjikisht e kam mbajtur veten me të mira, le të themi. E marr me palestër. Ja marr me palestër shumë, ajo më heq të gjithë stresin edhe atë energjinë e keqe të akumuluar. Kam lexuar, jam përkushtuar studios, këngës së re, kështu që kam pasur një moment për fatin që Vani është bashkulltar dhe bashkë ndihmues i projekteve që i ke thënë zemër, hajde shkojmë në studio vetëm të nxjerrim këtë. Po, ka shumë momente që ka momente që duke qenë se dhe studio ne kemi shumë afër me shtëpinë, jemi komod, domethënë mund të shkojmë sa herë të duam, po ka momente që e kemi ndier shumë të nevojshme, patjetër, duke qenë se na ka munguar puna jone e përjashtme. Sigurisht që studio na e ka hequr një çik atë mendjen nga monotonia dhe nga rutina e përditshme. Covidi? Covidin e kaluam. Të dy bashk? Mua, vetëm mua. Vani nuk e ka. Jo, Vani nuk e ka zënë akoma. Një DJ nuk e zë Covidi, tani producent muzikor. Vani është i fortë, ti e kalove lehtë? Unë e kalova lehtë, po. Okej, familjarët janë mirë të gjithë? Janë mirë të gjithë, edhe familja ime e kaloi, po jemi mirë shumë. Mirë. Diçka ti kisha, por ata nuk duan të jenë shumë publik, edhe i përshëndesim, i dërgojmë 1 kile për çafime nga Kino Studio. Pikërisht atë. Mami, sidomos, lutem, mami se më ka porositur. Unë gor po mami, ajo e di pse duhet t'ja them në ekranun. Ajo e di që unë e kam shumë xhan. Tani pse u bë sebeb Gerta Mamutaj, përveç se na bëri nerva të kaçurel, e përveç se është një artiste shumë e madhe, ajo ka guxuar sërish. Më pëlqen sa herë ne flasim dhe kemi fatin që edhe produksionet i dëgjoj me njëri tjetrin, që do gjithmonë të vinë ndryshe edhe për testuar edhe shihet të tërësit të publikut që kur bën një balad ton avdiqe me baladat, kur bën një dance, opse e bërë dance, po kur bën një kështu e ashtu, shohim pak produksionin më të fundit që nuk është një produksion privat, po i bashkohet një festivali këngës magjike dhe Arti Xhebres. Gerta Mamutaj na u bë pak havale, me thënë të drejtën, ja e shohim çka bër vajza. Gerta Mamutaj, havale, dashuri me dëgjimin e parë, një debat aty me stafin, duhet ta bëjmë kështu, duhet ta sillim aty, ndërhyrja muzikore e djalit që përshëndet sepse ka emrin Florian Fallari. Si erdhi, si u ngjit kjo? Le të themi eksperimenti radhës jutë? Po, edhe mund ta quajmë eksperimenti radhës, ado që mua më pëlqen kënga që kam sjell, ishte totalisht ideja e Kledit, Kled Bahitit që ka bërë këngën. Dhe duke qenë ne në studio provonim gjithkohës, domethënë kemi pasur atë kohën e nevojshme për të provuar, për të parë çfarë këngës i shkon, çfarë jo. Kur unë e dëgjova për herë të parë, sigurisht që besimin absolut e kam pasur tek Kledi, më pëlqeu. Mund të them që se të ngacmoj, se perceptimi është Gerta Mamutaj, do na kënaqë zemrën me një super balad. E pra, kjo ishte ideja dhe kur diskutua me Kledin, të njëjtën gjë më tha dhe Kledi, ti ke dalë me balada, i ke kënduar baladave, ndoshta ka ardhur momenti që të bësh diçka ndryshe dhe më pëlqeu fakti që edhe ai në mendjen e tij kishte menduar të njëjtën gjë. Jo vetëm në stilin e këngës, por po ta shikosh edhe në ngjyrën e flokut, un kam eksperimentuar. Që mbajtur dhe mua surprizë, pavarësisht se kishte një javë në story. Që bëja kështu? Jo, rozjo. Rozjo, kush jo blu, thashë ka ju fushatë zgjedhore kjo, po se kishte për zgjedhjet, thjesht ai mban mos u bëj havale me lërë të jetoj. Jo, un jam artist e lirë. Edhe është artist valla, po. Të çakutove ti sa mund, të çojmë nga programi, ore ta koma këtu jeti. Po edhe ndërhyrja e Florit e bën shumë të veçantë. Po, patjetër. Nëse unë të kam shok, më ke shok e jemi miq, sigurisht e bëjmë dhe gazetari, është edhe një thik me dy presa, kur njëri është rritur me një zhanër muzikor, kur pastaj ti thua Ermal, njerëzit tonë na jep diçka të kërcejnë dhe zëri ti e bën më ballkanike, më dance. Është vërtet, është vërtet, po unë mendoj që e kisha pak me merak, vetëm për faktin se është tamam thyerja akulli për këtë gjë. Po të ngjosh mua për shembull playlistat e mia muzikore,
fitore e kanë rryma nga më të ndryshme. Okay. Kështu që mendova dhe thash, nuk ka asgjë të keqe që ne të miksojmë baladën, e cila nuk është tamam balad, sepse ka edhe një ritëm, një groove që të vjen për sa balad. Po, dhe kisha atë kohën e nevojshme për të asimiluar gjithë materialin edhe e bëra, domethënë. Goja të liga thonë që ti e bëra atë ndryrin e Florit, se do që të bësh namin këtë verë, të kesh miliona klikime, miliona lek, nuk nisë shfare nga këto. Nuk është e vërtet fare, nuk është e vërtet fare, unë nuk nisë me paramendime kur nisë të bëj diçka, sidomos projekte të reja muzikore, nuk nisë me të tila mendime për të bërë namin, çdo këngëtar ka dëshirë që me projekte dhe me këngët e reja të ketë suksesin që ai dëshiron. Është budallik të thuash. Është budallik tani të themi që do ta bëj këngë dhe do ta dëgjoj vetë në shtëpi për qefin tim. Ai është suksesi, të dëgjohet dhe të pëlqehet, por unë u nisa me idenë që të bëj diçka të bukur, diçka që mua më përshtatet, diçka që tamam do buroj nga Gerta, nga shpirti. Por çfarë thon Gerta Mahmutaj për këngën tënde? Në kanalin zyrtar aty ku është edhur edhe kënga, Gerta thot pak. Një këngëtare me një paraqitje skenike prezanton përsëri veten me një këngë, me një tekst dhe muzikë tepër të bukur që interpretohet fuqishëm nga këngëtarja. Je super Gerta, vazhdo kështu dhe padyshim që suksesi do të jetë me ty, thot Diana që e përshëndesim. Magdalena që dukeshe nga emri dhe mbiemri që si është shqiptare, thot Eurovision 2022, pra thot Eurovision 2022, është një ngacmim për Eurovisionin si synim, si projekt, apo? Pa tjetër që po. Pa tjetër që po. E projekton vetën edhe në skenë. Sigurisht që po. Me vanin, mos me thuaj, do jetë nuk e di këtë, nuk e di, pa ma vetën e projektoj. Bravo, le tjetë aty vanit, përshëndesim, ka arru në apëcuaj. Më shoqëroj mua, po... E për mirë, atër mund të ashajnë. I ka shumë bezdi këto pritjet këshu. Nga dëgjon në radio, a i për hësë. Nga dëgjon live. Por është një projekcion. Po, pa tjetër që është. Se pashë kishe disa komente ndërkomtare, ndoshta për shkak të Eurovisionit vinte kënga magjike dhe ndërthuren. Ka ngec butoni replay të lumt Gerta, thot një tjetër djalë, Joana thot meriton çmimin e parë, sukses e zëmër. Çmim të parë të kënga magjike, mendon që është momenti? Po pse jo, momenti është në çdo moment. Haleluja, e po thashe, po dëgjo prezenca, pjesëmarrja. Jo, më jo, jo, për rëndësi ka pjesëmarrja. Top 3, apo çmimi parë? Nuk e di, Erma, nuk e di, tani nuk dua të bëjmë shumë, unë të thash, ideja edhe qëllimi im është që kënga të pëlqejet edhe të ketë atë suksesi dhe me të vërtet njerëzit të bëjnë të mamë replay gjithë kohës të gjojnë. I vure vullen me këtë super këngë, ti e fiton këtë thot koncert kënga magjike, pra sepse Ava Le nuk përsëritet më në tregun muzikor, bravo, thot Emiliano. Valentina thot shumë e bukur kënga Gerta, mund tjetë këngë ritmike, por e bukur. Pastaj ti i ke kënduar gjitha rrymat dhe ke treguar që e njish urime e fitosh shmimin e parë, Valentina për qafime. Një tjetër djale në fakt kishe disa që përmëndin Florin edhe komplimentonin, thot kjo këngë më të roqi që në prezentimin e të direz dhe është fantastike, merita me tekst me zë dhe besoj se do të fitoj. Por e ka zbukuruar shumë a ideali, duhet ja jep një kreditet. Besoj që ti e ke përmëndur gjatë gjithë posë dhe askush nuk ja ka humbur kreditet. Jo, absolutisht. A i ka dhe një tjetër njërë dimension këngës, kështu që ne pa tjetër jemi falenderuse dhe mirë njohës. Rikthimi në festival është fakti që kënga magjike ka jonën, jo vetëm shqiptare, po tani po bëhet dhe rajonale, apo sepse gara Erman mbetet gjithmonë garë. Pavarësisht se gjithmonë ka kontestime festivali këngës për jurin, kënga magjike për mënyrën se si votoni njëri tjetrin. Mënyrën e votimit. Bëhet një kështu lëmsh stresi ky moment? Bëhet, të jemi sinqert bëhet. Ato netët që ne duhet të votojmë, të dorësojmë fletët e votimit, janë stres më vete. Me gjitha të e bukura e garës, mbetet ky shpirti kompetitiv, shpirti konkurues. Edhe kjo është ajo që mua më nxit më shumë të jem pjesë e festivalit kënga magjike, por më tepër që aty kam pasur pothuajse daljet e mia të fillimit në këngën magjike kanë startuar. Po si është ta menaxhosh Ermal Peçi, miku i të zemrës, është këngëtar. Si është të menaxhosh pikët mes miqësisë dhe preferencave të tua? Kjo është pak e vështirë, sepse ti duhet të balancosh të votuarin në mënyrë objektive. Dhe unë të marrë në telefon të them, Gerta posmi dhe mua, harroje se si jemi më miqë. Ndodhin, do me thënë kemi dëgjuar edhe ka ndodhur të tila raste, pa fund, unë nuk kam qënë në njërë pjesë të tyre, sepse realisht nuk më pëlqen të bëj telefonata, nëse kënga ime të pëlqen, votoje, unë sigurisht që do votoj... Një e sinqertë se ke bërë asë njerë pushit, nuk e ke shtyrë të gjënë të marrës të tjere... Nuk më pëlqen dhe realisht jam shumë e tërhequr nga pjesa e të bërit lobbying, do me thënë
për veten time. Tani, ajo është një skenë që duken, duket, do me thënë, këngtari, duket benefitet, kënga. Kështu që un nuk ka nevoj t'i bëjt të tila kompromisa, gjëra. Apo kompromisa. Në prime. Nuk i bie telefonit, ama në që se doni ta mirëni. Telefonin e keni hapur. Mirë një ore, telefonit ja hapun. 0-6-10. E 7. Në fakt, muzika nga tregon që tani do të vendoset skeda në ekran dhe Gerta Mamutaj do të votoj të gjitha këngët që kanë dalë deri më sot. Erman. Siguri pas emisioni do më gri mishin, por nuk ta bëj këtë gjën. Të dua ai shumë. Faleminderit. E bendi atë po. E bendi atë po të vrasun. Të sjell jo tep të henë. Të henë s'jam u. Ama në Erman, bë pak serios, vetëm me dhëmë për jashtë. Po që është kjo muziko, Erman, se po më fut stresin tani. Që është kjo? Ka një letër konfidenciale, dikush ka dashur të jetë prezent në program. Insistimi im ishte që t'ishte fizik, por është e pamundur. Ne kemi pasur bashkë një intervist me Vanin, kështu që Vanin e shmangim, sepse okay. E kemi pasur, e kemi shijuar, e kemi përqafuar, e kemi shok. Nga familje jote janë shumë hermetik, ne edhe kur kishim Kletin edhe Rosi nuk na erdhi për shkak të punës në fakt të kërkon. Familja jo, kush mund të ta nxjerrë jetën ty në ekran? Në ekran? Një dalje, nuk ka që festival, po reality show, talent show, ke pasur një përplasje pak e vockër dhe ka ngelur një qef mbeti aty për aty. Qef mbetje? Nuk e di për momentin. Ke qenë ti grifsh e vockën ato garat e gjeniut? Ndoshta. Po nuk e di, nuk e di. Tani po po. Mos më shikoj mua kur si miq ka. Ja prezantues i programit, mos më bëj presion. Po mirë e ti në fillim jo, ti ta bën gropën, e the mirë këtë. Mos më shikoj se Mal Peçi jam prezantues, po të pëlqej, po të pëlqej. Urdhë atje nga erdhe. Kemi ide? Jo, s'kam ide, nuk kam. Atëherë është momenti që regjia sërish të ndërry në momentin e dytë muzikor. O diell që ngrohë bukuritë e kësaj toke. Sytë e tu kanë parë ndo një bukuritë të rallë, buzët e tua kanë puthur ndo një ëngjël. Zan Mali, vesë mëngjesi e pashkelur, Erman u shaqe, bilbil kur këndon, shtoj zëvallë e ëmbël kur kalon. Diell, mos ke parë, po, ajo mban tërst olit e botës. Gjevajir që ndisur nga gur të rallë. Hënës i lastohet. E bën të shastisur. E i thot me naze, din apo të dal? Më duket është mami im. Mami jote. Kjo është poezi e shkruar nga mami im. Dhe mami ka një shpirt arti, të ndërthurur, me dimensione pa fund, por ka gjetur një moment dhe i ka dedikuar Gertës, vajzës së saj, poezin Bukuria Rallë. Po, ma ka lexuar dhe mua dhe më emocionove shumë tani me letrën. Mami është një etalon i rëndësishëm në jetën tënde të Rosit, të Kletit, të gjithëve? Po, mund të them që po, në jetën time sidomos, por në gjithë familjen tonë, mami ka qenë mbështetja ime edhe e motrës edhe e vllajt më e madhe, ka qenë njeriu që unë ende këshillohem edhe marr këshilla për saj, sado që njerëzit më thonë, po ti po rritesh apo jo, si është puna? Për mamin do jemi gjithmonë të veli të shtëpisë. Pa tjetër, do jemi gjithmonë fëmija i saj, është shumë e rëndësishme në jetën time edhe e di që tani është duke më ndjekur edhe ajo e di, unë ja them shpesh që e dua shumë, kështu që mami të dua shumë. Mami të duam shumë, se dhe unë i dhash poezisë sënde frym të madhe, kështu që për qafime e fort, e kam kutine kujtime edhe këtu, mos më rakos një regjia. Qëfar të pysa tjetër unë për mamin, po jam miku së emocionova dhe unë, kam një kujti kujtimesh, nuk e praktikojmë shumë në program, por po marë njëra sësore të parën dhe të shojmë prapë se çfarë do të angacmoj kutia e kujtimeve për Gerta Mahmutaj dhe kam sërish nevoj për mishte mi audio. Që nga bërë? Ëndëronte të bëhej mësuese. Vishte takat e mamit dhe detyronte Roselën të bëhej nxënësja e saj. Rosela. Rosela, nuk e kishte me shumë qef. Për zotin. Rosela nuk e kishte me qef fare këtë pjesë. Por nuk mund të mos plotësonte dëshirën e motrës së vogël. Ndaj bëhej gjithmonë nxënësja. Po, është e vërtet.
Ja kam zirë jetën motrës. Ke pasur një përpjesë të madhe të një zyshe në po, familjen tënde? Po, dhe më pëlqente që edhe detyrat e shtëpisë, mësimet ti mësoja duke demonstruar, duke qenë në rolin e mësueses. Aha. Dhe ashtu mësoja edhe mësimet apo detyrat që na jepeshin në shkollë. Edhe gjithmonë targeti i nxënësit ishte Rosi. Po, sa vite të tëra ka bujtë Rosi? Mund të them gjithë 8 vjeçare. Mund të them 8 vite të 8 vjeçares ja kam dhirë jetë. Tani mund ta kuptoj si mund ta doj njeriu kaq shumë vetëm për shkak. Jo, tani e kuptoj pse nuk ma ngrën ndonjëherë telefonin. Kletit sa bëje këtë vetëm me Rosin. Jo, Kletit, ndoshta nga që me Rosin unë kam pasur shumë afrimitet edhe për shkak të moshës, kemi shumë pak vite diferencë, gati një vit e gjysë diferencë dhe kam pasur kështu si motrën time binjake. Rosin, ja kam nxjerr jetën. Po edhe Kleti ka ato të vetat, jam i sigurt që ka ankesat e veta nga unë. Po pse ti bëre ti zysh, po vajte na u bëre këngëtare. Ti s'di as këndosh o gocë. E pra e, ta mam. Jetën tate. Fix, nuk e di, nuk e di. Begolla. Nuk e di, o Ermal, këshu me erdi jetë. E ke menduar ti ishe zysh në këtë periudhë pandemie ku gjithë ka... Po, e ka menduar, e ka menduar. Mund ta bëje dhe mund ta bësh? Po, mund ta bëja. Unë kam mbaruar fakultetin për psikologji, dhe të ndekne psikologjisë dhe mund të mi japi një loj mundësie për të dhëndë një lëndë sociale. Mundes drita e shile nga kostumi jytë, pyetja që kisha për mamkën ishte një poezi nga mamë ka këngë, e ke menduar ndo njerë? E ka menduar, që mamë të shkruaj për ty? Po, e ka menduar, e kemi folur dhe ajo ka shumë dëshirë, sepse është një gjë që... Muza dhe frymëzimi të bëhen bashkë kompanitet. Në kutinë e kujtimeve, që nuk është e zgjedhjeve, ndani mendje votoni 25, ka një tjetër kujtim. Si se ftoj njerë vetë nuk kështu, se që ka bukur. Kur babi mungonte në shtëpi, dikush duhet të ishte forca fizike. Kleti nuk ishte ende muskuloz i sotshëm. Kishim një peshqitë të vogël. Që i thonin gjithmonë peti e kasa. O, po pse kush ma ka bërë këtë? Këtë të mirë? Të përmbidhet pak petiu? Kishim një peshngrice të vogël që shpesh i thonin peti e kasa e dytë. Zgjidhja çdo problemi fizik në shtëpi kishte emrin Gerta Mahmutaj. Sidomos, kur nuk hapnim dot kavanozat. Po, e dija këtë. Po jam kurioze ta di kush ta ka dhënë këtë informacion. Po kush mund të ketë dhënë mua dona këtë të mistrim shiri, pyta lagjën edhe kush. Motrës ime. Po njerëzit e zemë, thani, nuk të regojnë bashkëpunëtorët. Po fetia kasë, ke qenë e fuqishme, vockën? Kam qenë shumë me fuqishme, vazhdoj të jem shumë me fuqishme. Fizikisht mendoj se i kam qarë babi tim, edhe këtë dëshirën që kam për të ushtruar, për të bërë aktivitet fizik, e kam marë komplet nga babi im. Po mund të them me që po flasim, po fetia kasën, e vogël unë kam qenë pjesë e garave, do me thënë, atletike në Shqipëri. Ma kërë kërë, vërtet? Sa kam thënë asë njerë dhe unë kam fituar vëndin e tretë për vrapë dhe për kërcim së gjatë. Vërtet? Êshtë vërtet. Të ditëm, shko atje dhe hajde këtu dhe përsa e sekonda e bërna. Jo, ta shi. Po pesh ngritin e kemë nduar ndo njerë? Asë njerë. Duke da thënë, ajtë pesh fetia. Po, sepse gjithmonë ato kavanozat e mdhaja, do me thënë, në shpi, në rastet kur mungon të babi, i bëja unë këto. Tani në Instagram, unë të shohë që ti bën ushtrime pa fund fizike, po duke qenë se dhe këtë ditë tani merët shumë me palestër, sporti, bashkë, keni ndo një garë, kush ka më shumë muskuj, apo? Ndo një herë i qoj foto, i themë, ha, motra, e shikon? Edhe i thotë, motra, qësh kjo, as i gjë. Edhe disin thotë, motra, mos bëj shumë, se ti e firmër, mos u bëj si burë. Dhe ajo pra ndaj ka zjerë të vikë shtu edhe tjetë shumë komode. Ermali, po e trajtojnë shumë mirë Gerta Mahmuta, e arrove që ajo nuk të erdi në program, po pra si e arrove. Edhe dola në habitatin tim që jam i mirë. Kemi pak publicitet, ajo me ndonë se gjithë shka mbaroj, por tani sa ka filluar. Rikëthejmi pas pak në ABC e pas ditës. Arrova që Gerta Mahmuta e me ka njësur 5 këngë. Po, nga që folëm shumë, edhe nda momentet e zemrës me familjen Mahmutaj që përshëndesim edhe babi, nëse do... Pa tjetër. Se thot ai pse vetëm me mamin, njerën, me Rosin, Kletin e kemi pasu, këtu kështu që përqafime edhe për babi që ka emrin. Bejkush. Që e përshëndesim fort. Më ka nisur 5 këngë jetë që kanë shënjuar dhe kanë kujtime të bukra, se një artist mund të ketë 50 milion. Dëgjojmë pak këngën e parë që ajo, pikërisht ajo, Mahmutaj ka zgjedhur, jepi regjia. Po, këndoj që këndoj, se të kam suportuar një vit që s'ke bërë. Po e shioja. Po e shioja. Po e shioja.
Tundu Bejke, shumë e bukur. Melodi Shpirtis është një folk jashtëzakonshëm shqiptar, po pse është e preferuara e Gertës? Sepse, duke qenë se prindrit e mi janë nga Vlora, Tundu Bejke është një këngë e qytetit të Vlorës, andaj nga janë edhe të dy gjyshërit e mi. Ah, okay, një lidhje me gjyshin. Tundu Bejke, gjyshi im e dëgjonte sa herë unë shkoja në fshat dhe sa herë dëgjoj këngën, më vinë ato kujtimet kur ai na priste në shtëpi, kur mezi priste të na shikonte edhe Shkon shpesh në fshat? E vogël mund të them se kam shkuar shumë shpesh, ndoshta tani për shkak të impenjimeve dhe për shkak të punëve që kemi. Për një fundjavë kur i jep mundësia shkon, pra udhëton mes qytetit dhe fshatit e viziton fshatin. Tundu Bejke, u tundë more që të shkem të, po pyet se ka këngë të tjera. E dyta është tani në transmetim. Ah, kur bëhet regjia kështu me plane drithëruse, jam gati ta bëj emisionin diskotek, por jo. Ruajm pak seriozitetin, selam nam, apo se pas ditës Adrina Ismaili zemrën nuk ta fal. Në fakt kjo më kujton veten. Kur isha e vogël. Ka qenë vetëm fetia, ke qenë Adelina. Kam qenë Adelina e vogël, një nga këngëtarët që un vdisja, domethënë bërtesha përpara ekranit, ka qenë Adelina Ismaili që un vdisja dhe t'ingjaja. Domethënë e imitoja, vishja mbaj mend që vishja kështu pardesy të gjatë, e imitoja bashkë me tezën time. Ka pasur koncerte në shtëpi ku ti ishe Adelina? Po, sajrë vinin, do me thënë, vinin mish në familjen ton, apo kushërin tan, gjëgjëlarte mi, gjyshja, gjyshi, gjithmonë më thonin, do na imitosh që ka Adelinën, edhe unë isha kështu gati, pronto. Ok, qenë vetëm imitim fizika, po edhe në zë përpishesha? Edhe me të kënduar përpishesha ta imitoja. E mbaj mend tani, apo? Nuk e mbaj mend, vetëm mbaj mend që gjithmonë shkoja mirë gjaketën e babit, se duke qenë e shkurtër, më dukej si pardesy e gjata, jo? Edhe njerëzit qeshnin me mua, domethënë u pëlqen te ideja që un na vjen pe Kosovë falas dhe është në Shqipëri Adelina versus Gerta Mamuta. Adelinën e përshëndesim. Shkojmë te kënga e tretë që ka zgjedhur Gerta. Jupi Fortin është një nga grupet e preferuara të mamit tim dhe mbaj mend që kemi pas një majtofon të zi dhe mami çdo ditë dëgjonte albumet e Jupi Fortin dhe unë që aty kam nisur të marr po le të themi kulturë muzikore. Ndërkombëtare jo shqiptare. Ndërkombëtare jo shqiptare, të gjitha nga mami im, por edhe këngët e qytetit të Vlorës unë i kam dëgjuar nga mami. Ajo gjithmonë këndonte nëpër shtëpi, teksa bënte punë të shtëpisë. Talisht mami mund të ishte një këngëtare nëse do ishte një epokë tjetër? Do ishte një këngëtare shumë e mirë. Pra themi që zërin edhe shpirtin e këngëtare se kemi nga mami. Këndon mami në shpirt sot e kësaj dite? Po, këndon gjithkohës. Havalin e ka kënduar ajo? E ka kënduar edhe e ka kërcyer. Me qëra fjala në publicitet, kisha disa mesazhe, a mund ta këndosh ti pak Havalin? Në cilën moment të këngës të duash? A mund ta këndosh pak tani? Po. Havale, zonja dhe zotrin, live në ABC pas zilës, pa bas, pa instrument, pa si gjë, thjesht me kordat e sajtë zërit. Do të shtrëngoj në kratë mi sa forës të kem, nuk të ndaloj nëse ti shkon sa do që dhe, së të bëhem havale, havale, na na e a, na na e a, na na e a. Dhe ne shkojmë te kënga e katërt, zonja dhe zotrinj, është kjo tani. Kjo është një nga këngët që Kleiti, vllai im, ka kënduar në Gjeniun e vogël dhe ka spikatur në interpretimin e kësaj këngë. Dhe unë sa herë dëgjoj, sigurisht që më vjen deja vu ai momenti që Kleiti ka interpretuar, unë kam qenë kështu duke u dridhur aty mbrapa skenës, por jo vetëm për faktin që Kleiti e ka kënduar, po Michael Bolton është edhe këngëtari preferuar i Kleitit. Kështu që dashe pa dashe më kujton identiteti muzikore dhe kujtesa më të që përshëndesim fort e hapja të dyqanin e rrobave apo akoma po e mendon Kleiti. Po e mendon se më tha që i kishte do donator, të jepë malpeçi valla, sa do bam bam gjeta un për çfarë punon motra. Gjithë ato koncerte. Shkojmë te kënga e fundit u bë kjo. Dhe me siguri është kënga e zemrës. E zemrës e partnerit tim të zemrës, John Van Ryde, është kënga që ndoshta identifikon lidhjen edhe marrëdhënien tonë. Kur ka dal kënga në, më thënë, publike, kur është bërë publike, aty ka nisur edhe dashuria. Vërtet? Po.
E keni dëgjuar gjatë njohjes në atë momentin? Në momentin, po, në momentin e njohjes e dëgjonim shpesh të këngë dhe uni madje i kam thënë Gjonit, kjo duhet jetë kënga jone, melodia e dashuris son, kështu që ka ngelë. Kam betur. Tani ti fiton kohë televizive më bështetesh pak andesh, fitur qëtë në atore plok. Mirë jam. Ashtu dhe jeshtë shumë mirë. Jemi në momentin e reflektimit, ora është 26 minuta, 4 minuta kohë kam, se ndryshe më vranë të regjia. Pyte e parë që kam për ty në një rëfim psikologjik, është për çfarë je sot krenare për gjithçka ose pak që ke arritur? Jam krenare që në mënyrën time kam arritur ato gjëra të cilat unë i kam projektuar dhe i kam pasë ndërruar që e vogël. Ma thua një, dy? Të ti theme pika? Po, gjën e parë që të vjen ndërmend. Për çfarë jam krenare? Po, për faktin që shumë micën e gjërave mund të them që i kam realizuar vetë. Okay. Do të thënë e kam gjetur forcën tek vetja ime dhe suporti më i madh ka qenë vetja, mund të them. Më pëlqen. Nëse do të jepej mundësia, do të bëje diçka ndryshe nga e kaluara jote? Jo. Jo? Jo. Asgjë? Jo. Nuk pendohem për asgjë që kam bërë. Ka marr jeta deri më sot drejtimin që ti ke dashur? Po, mund të them se po. Po, e ka marr. Nëse do të bëje këngë mbjetën tënde, e para çfarë rrymë do të ishte dhe a do e këndoje ti apo do ja besoje dikujt tjetër? Për jetë, jo, do ta këndoja unë. S'ka shanse Erman. Ku që ja ta këndoj? Do ta këndoj vetëm unë. Okay. Po mendoja balat, po jo, do jetë një këngë shumë e fuqishme që do shpërthej skena edhe unë. Po Johnny, si producent të zemër, nuk duhet ta këndosh ti, është taksative. Kuj do ja besoje këngën e të sëndër? Okej, okay, do shkoj të bëj këngë te një producent tjetër. Jo, po mirë tani, dashuria, po dëgjoj sa gjëra i vendos unë thajë. Kur përballesh me prindrit, për çfarë je falënderuese? Me Z po edhe nën Z. Për shumë gjëra që për mënyrën se si më kanë rritur, për okay. Dhe shumë falënderuese jam për dashurinë me cilën jemi rritur në familjen tonë. Çfarë vlerash ke mësuar prej tyre që sot fatkesisht nuk çmohen? Po mund të them korrektsinë, përgjegjësinë, atë të qenurit i palodhur që unë shikoj shumë tek babai im, okay. Është një njerëz totalisht i palodhur dhe shumë punëtor, gjë të cilën unë nuk e shikoj në rininë e sotme. Ndryshojnë zgjimet vetëm dhe ato çift? Zgjimet? Vetëm dhe çift. Ka shumë ndryshim? Kur them vetëm krevat dopo je vetëm ti dhe zgjimet me vanin. Ka ndryshime? Ka ndryshime. Përveç faktit fizik, the po. Përveç faktit fizik, po nuk e di, unë do ta lidhja me faktin që mua më pëlqen ndonjëherë që paradiset apo zgjimet e mia të mëngjesit ti kem edhe vetëm jo, sepse e kam të pamundur ta largoj Johnin nga. Por ndoshta të pëlqen, ka raste që do të zgjohesh dhe vetëm. E kuptova mesazhin që kaloi. Si janë zgjimet në çift ideale në mendjen tënde? Janë ato brioshe, kafe apo zemër çou ik tani se dua të riçikun? Jo. Ka zgjime kështu legjendash urbane apo ndollin? Jo, ne kemi zgjime shumë modeste. Mishel brim kështu, jo? Jo. Unë i zë gjysën e krevatit. Do me thënë a i zë gjotë që kështu me pik pyetje. Po, si pik pyetje se i kam zënë unë gjysën e krevatit. Vani të shkuara, s'ke qa bën. Kur thonë Gerta Mamutaj, qëfar do doje gjithmonë të thonë njëzit për ty? Njeri shumë i mirë. Beson të karma? Besoj. E kanë pësuar ata që dio bën penges për ty? Nuk e di, nuk e kam menduar këtë. Unë mendoj se lidhet me këtë karmën e gjithë kjo puna e pengesave. Do me thënë, nëse në një moment të caktuar i bëhemi penges, le themi dikujt, vjen një moment që ajo gjëja do të kthehet dhe unë besoj shumë të kjo. Prandaj, I aron ti armisht apo i fal? I fal. I fal? I fal. Nëse nuk e thua me fjalë, si kërkon diës Gerta Mamutaj? Me vepra. Me vepra? Ta tregoj me veprime. Ka gabime që vështirë ti tolerosh? Po, ka. Ka përdin dot? Ka. Një gjë për shembull që... Ndoshta gënjeshtrë. Gënjeshtrë? Po. Veç një herë, quhet rasti? Po, si jo. Quhet? Quhet. O zemër, isha pak i pirë, nuk isha... Jo? Okej, mos pije. O zemër, po nuk baj mend, thjesht ndodhe, s'ka? Unë mendoj se quhet. Çfarë lloj tradhtie, unë mendoj se quhet. Qoftë edhe një herë. Çfarë të mërzit më një herë në çift? Më mërzit në çift, po ti referohem për shembull marrëdhënies time më mërzit kur nuk më dëgjojnë ose kur nuk i kushtojnë vëmendje asaj çfarë un jam duke thënë. Ke humbur ti miq artist këngëtar se nuk kanë qenë gjithmonë aty me ty? Jo. Jo sepse un nuk mendoj se duhet jenë ata aty me mua. Kemi 2-3 këngëtar që flet shpesh, takohesh shpesh, ndoshta pi dhe një kafe me shumë qejf? Po kam un kam miq këngëtar.
po. Brezi atyre i gjeniu që një rritur bashkë, brezi luen po, kontaktet? Brezi po, takohemi, brezi dhe me të bëjmë do njëherë reunion bashkë po. Të gjithë. Kështu që kam ardhënje shumë të mira, relata shumë të mira me... Do dojtë ishe përjetëshme? Jo. Të tërëmë shumë pleqeria apo vdekja? Më tërëmë pleqeria. Në të tani në zarf kam të shkruar datën se kur do vdesesh dhe si do të vdesesh, do që ta ledzoj? Do që ta... Ma ledzo, po. Në kuptimin që do të kuriozonte kjo gjëra të tjera? Po, do të kuriozonte, po. Okej. Nëse je lumtur për çfarë më së shumti sot? Sot jam e lumtur që... që nuk e di, unë jam shumë njeri emocional edhe shumicën e gjërave i lidh me të qenurit mirë edhe të gëzojmë shëndet dhe të japim dashuri realisht. Kështu që fakti që më gëzon, gjëja që më gëzon për momentin është që e me të gjithë këtë situatë vështirë që ne kemi kaluar, njerëzit e mi të dashur, ata që unë dua, janë... Shëndoshe mirë. Gëzojnë shëndet të plot edhe janë shumë mirë. Është koha për të bërë mami, nën, Gerta Mahmutaj? Po, mendoj se po. Mendoj se po. Kemi një lajmë ekskluziv sot? Jo, jo, s'kemi. Këtu jo. Po, pse? Pse, mund t'a kishe thënë? Po, të ku e diam që do ftoje në emision ti. Por është koha për një bebë. Por mendoj se është koha. Keni filluar ta diskutoni dhe mund të jetë koha për një bebë. Okej, do të marroj një ravale, jam i sigurt dhe pastaj. Po, do marroj ravale dhe të marrim një kupon atje, va. Faleminderit shumë. Bulgarini Albania, faleminderit për veshjetime. Gjeni tek Top Tani Center dhe Ring Center, jam i papar. Bulgarini ju dua. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Të lutem shumë, të kam shumë xhan nga sot zyrtarisht, por do të kem më shumë xhan nëse ti e ul fare zërin e televizorit dhe ne komunikojmë vetëm nga telefoni. E bëjmë kështu? Po. Ti ke një emër, me siguri që ke një emër. Ori nga Lushnja. Ori nga Lushnja. Ori, ne sot sapo zbuluam lojën e re, atë të melodisë muzikore të transformuar, nuk e di nëse kishe mendin apo ishe duke hyrë në studio, por kemi edhe lojën me fjalë, me personazhi dhe me tre sekuencat filmike. Me çfarë do të luajmë? Me kisha mendjen do të luajmë me filma. Me filmat, pra tre sekuencat filmike, jo me kolonën. Po. Balonat janë gjetur, shoj për të gjetur dy të tjera. Ti jepi regjia. Keftot, është ftot në Lushnje, keftot ishte batuta e fundit në filmin shqiptar, të thash që është gjetur vetëm balonat. Atëherë, balonat, monumenti, bardhësi. Po, që jeni ju lushnjarët ndonjëherë. Balonat, filmi dytë? Monumenti. Filmi tretë? Bardhësi. Po që janë këto lushnjarët? Dëgjo, ti e brënda në Lushnja, apo do të marrë qikë makinën të devjosh nga Lushnja në një rrethin aty afër? Si e ke GPS-ën e shpis? Jam brënda në qëndër. Brënda në qëndër. Atere, brënda nga Moni, një nga agentët e FBI që punon në ABC dhe ka duar trokitet e inqizuara, duar trokitet e kemi për ty se e ke gjetur! Atë të bën Lushnja, balonat bardhësi dhe monumenti. Faleminderit që erdhe në program, kur të vish në Tiran, do t'japim një kupon për Teklat Joja Tiran, 2000 lek të konsumosh, 2000 lek të reja të konsumosh, çfarë të duash. Për qafi me gjithë të mirat, telefonata tjetër ka ardhur Gerta Mahmutaj, punë e madhe, mos ma fusi në program, a jo do t'a vuaj live nesën e saj. Alo, përshëndetje, telefonata, të dëgjoj, je në studio vetëm ul pak zërin e televizorit, mirë se erdhe. Kënaqësi e madhe, me kë po flas? Me Aldin. Nga telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana. Do të luaj me filmat, me fjalët, personazhin apo me kolonën zanore? Me personazhin. Me personazhin. Ta shohim pak për çunin nga Tirana, edhe të kuptojmë se kush fshihet në ekran. Nëse do, sapo ta kaloj full regjia, dhe është kjo këngëtarja, Gerta Mahmutaj nuk është, e cila u tregua një mistrece dhe bojkotoi programin sot, dhe unë nuk do e fus enkas në program. Hë, kush është? Elvana Gjata. Elvana Gjata? Më falo, si e kishe emrin ti? Albi. O, Albi, po ku duket e me Elvanën? Hape regjia për inat të Albit, jepe personajin në ekran full regjia, jepe për... Elvana Gjata është!
Po që keni të të mërshëm, nëse unë do e njësë emisionin, jo me tëftuarit, po me Lora e bje që do fitoni të gjithë. Të përshëndes ke fituar 2000 lek kupon të Eklat Gjora Tiran të konsumos shfar të duash, për që afime shumë. Falendit për telefonatën.